Trangoj domate. Pe dhe shpak t'i hupi shtu. A pëm dimoni me këta. Boje për gjithë, oj uva, jo për 5-6 vetë. Për gjithë pra, janë guzhin. Po pra. Interesant. Sjumë. Gjurë. Unë një vaket që shta ja jashtë. Puna që aja ka menu që unë i këm përdur këta, po ju, une kre që kom ujtë më për uku, kom vish për një person, për që ta për malë që gina, puna me kështë fa shuqë, unë se kom hojë shumë shpesh për shuqë njësta. E dhe u po, që është qasë i shuqë, nuk është shuqë, që heqë, që kjo gënë komplet e sinëtë. Po kur jëmë kanë e i pare së me apliku, në ka vejtë kështë, po nëse kom tonë kështë vë gjemë, se unë... Kur je kanë? Ko? A në ime, para se më në këtu. Aha. Shpesh e më këtu në këtyr, më najtë me pikofe. Edhe... Në konë rrësë që pakën shumë e ka ditat. Ko shumë për qenë. Po... Pëse që sa shumë këshyr. A për këtën? Ka. Si jëmë tipi ti. Se unë e për një vërë në këmë për qenë tipa që shtë si borë. Se sam nuk i të rikë kur për vëmendje. Shumë këshyr heq me atë fërsyni. Tipa si borë? Po të si... Si me në molli, pak si zbarë, të po kuptaj. Kur njët, s'kom post njët atë si tipi, e u të isha një qenë përqinë, s'kom kështë, se tam, s'kom kur gjotë përbashkë, me tam, me në jënë edhe shtë përdi. Po. Tani, kur e kom po... Kur e kom po me këto, të nej, që sa... E u, pipe që i kanë që si... Femë, no, okej. Po. Edhe e kom mojtë vitin si në distancë. E qëfar që si femnash? Si pas të jetë që e qëfar femnat ishte ja? Ju me... A mirë si ti? Qa shtu? Ose ma u të shohu? Po kështu? Ma mirë si ti shoshtu? Djem që si që janë, në e qështu... I kanë gjithë do femna si ma... A dhem si ma nërmolle. Ju kështu që... A po kështu? Po ma mirë si onë zërë të di? Shukëfar, në le? Ju... Prop... Ko? Ko? Së drop s'ka. Të e ko në shumë. Së gru. Heqës form s'ka. E... Së shë që shtu. S'ka. Faktik është unë kërë e shafë s'ka. Në së në bërëm që ka tëllë ta jo fatë. Jo fatë që... Pas shoqe. Që kam të një litë në marë, së fitëra që kam të një, e kam të një intervist. Shoqe e kam pas. Edhe mas shpinës time, unë kam shku në Itali, për me bëtë dokumentat, s'kam ujtë me lëvis 3 vjetë për Italia, me lëvis hitë shku për Italis. Aja kësh vartu lidhjen me këtë. Me një dhe s'kukon. Aja kësh vartu lidhjen me këtë tjallin. Ko? Shqicar. Edhe unë mu më vishim fjallë, po se besosha. Më vishim fjallë ati, po se besosha. Sa të është ajo besu s'ka mundësi. Edhe... Po bardhe? I kam kontakt të pësaj. Po bardhe? Su të në fuhë, mu s'po më fuhë. Po më? Në është ku me pëshin. I kam kontakt të kësaj gocës. Ka thë një s'ka shenë, se njëna tjetra, ndërko kjo t'u shkuna për hotele me te, lidhje t'a maj. E t'i e konë të fujnë, ma, thonë. E kanë. A me qatë dhjojnë? Lidhje, broj, 3 vjetë të gjysë kam pasë me te. Ha, zoti, ja. 3 vjetë të gjysë ishën lidhje me te, ma dishin krejt. Krejt, e sa problemet i kam kalu me te. Se në fillim, kur më shparaqit muaj, më shparaqit si peqarë. Unë se kam ditë, se kam gjenë e vogë 17-18. Edhe unë kam vazhdu një vit lidhjen me të, s'pa e marrë veshtë.
se më qote në shpije, më qote krejt familia t'i edinte. Më qote në shpije momentin që i këte gruja. O, zërst, e urlaj kështu e sara në mdo. A kupten? Ore, merë të gruja në telefon, kur ishte me mu. Gjoja zë femnër, e shifja t'u jemi në krus, me më ledzu magi, thosha kush është të ashtë matra. O? Je hapte në sytë timin. Puda? I thote hët, thote... Aja kur po vjen shpi e kështu, i thoshe on... Qa të tha? Më tha kur po vjen shpi, sa është banana marak. E voda? Po dhe unë kretë në regu, se më kështë të qunë shpi. Shkosha në shpi, shifësha roba femnash, thote janë roba të nanës e të motrës. Se më kështë të thonë mu që jetoj me motrën e me nanë në shpi. Oke. Okay. Së më letë të pikë dyshimi. Që në shpi njëri të fletë ka javë, në shpi. S'ke dëshim aty, të ta ditë tanë familja ti, nana ti, po kanë ditë vleznit e motrat e tanë. E nona vetë ka ka ditë. Po dhe ka ditë. Për ty po. Po. S'ka ka zhu vjera. Vjera zajt e gjallë jashtë. E pëse mos më s'ka zhu vjera. Po që, po që, po të strëgot e dhe, se si kështë e njërë marvanjet me nusen. Qa shtë i pas kam pas, shtë të raport. Po që dhe. Po dhe unë pikë dëshimi s'kam pas. Mas një viti. Më ka marrë gruja këti telefon. Shë, të është i veç para me nëbre. Para me nëbre. Kishte gru në dhëmë, këj dilte në salon, flitte me mund kamerë. Dheri ku i shkote puna. Po, po dhe të kjo dhëmë të më pozit më të keqe. Shë kam di... Pik dyshimi bre s'kam pas për atë njëri. Pik, ka di pik, dilëshan mes qytetit bre lirëshëm krejt me te, lirëshëm. Unë shpi bre më ka qunë shpi. Kur në kardë në shpiteme në Tiranë, krejtë familja jeme e ka njoftë, ka që në krejtë lidhe familjare. Pude për kuptej? Edhe e kisha mbledh me një nënë që me ta, adin, se normal kur bënë gjena familjare. Kur? A si kish kërë? Në ka thirë gruja këti në telefon. Jo, t'ja. Ka të në telefon, alo, alo. Kishte qëtë numrin të telefonin këtit. Kështë se ka dita. E ka dit. Mu vëm duke që pa, e pas ka dita e për fillimit. E ka dit për fillimit, po kësë e ka lënë. E marrë në telefon. Oke. Okay. Që s'kam shoqe me grunë e ti. Wow, që farë dashtë në respekti. Po, për të malin zë po. Po, në shumë mirë. E dhe, nga marrë në telefon, ndoli. Oj, telefon. Mhm. Oke, okay, në një farë mënyre nuk i vej faj. Po, në një aspekt tjetër i vej faj. Fix. Se ke qa ke, se ero me burrin tatë, s'ke drejt me marrë dikën tjetër, tu e di se qa burri ke mashtrus. E, që është të po. Apo ja? Normal.